kompania ma jep mundësinë me udhëtu uh, me buxhet shumë ma të vogël se sa mm -hmm. uh, uh, që, që është normal. Edhe e kom shfrytzu qatë qat mundësi, edhe ashtë kemi fleksibilitet madh në punë sa i përket isha parë tu kallzu Velsës uh, ndrimin e ditëve që i marrim për me marrë pushim sa ma gjatë. Po. Edhe për qatë uh, më vjen me udhëtu shumë ma shpesh se sa dikush që ka një punë normale prej t'honës deri t'premten që punon. E gjuhë letërsi gjermane, sh, kjo zgjedhje, a të ka pëlqy në ka pëlqy gjermanishtja gjithmonë mm -hmm. si fëmi. Uh, kom fillu me mësu tek në klasë 11, shumë vonë, uh, po mas ne Mos më thuj me filma vizatimor, ka. Jo, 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 jo. Se shumica që kom taku me filma vizatimor në RTL e kanë mësu. Jo, uh, me kurse. Domethonë, me siguri që ka ndiku njohja e gjuhës gjermane në këto udhëtime, në këto të ka nimu, po besoj. Um, ka nimu, patjetër në vendet e gjermanofolëse, po që po, po më ka nimu me e gjetë punën. Nëse nuk e kisha pas gjuhën gjermane, kish me qenë shumë e vështirë.